Uprem tua që do hanë me lukë floriri, gjitha ndi, por nuk me ndoj se është shuot. U tha që ne kemi mbjellu, kemi shtuar si përfaqet që po mbjellu, o pingat. Të gjithë fermerët ishin atje jashtë sot. Dhe unë për fatin tim të mirë, i njofë gjitha ta fermerë, ka nga ata të cilët realisht janë personat që mbjellin, që mbaj peshen e atyre që ne servirët ne në tavolinë. Ju e keni zakon gjithë kohës, kur s'ka pasur, këtë në barë do hamne, edhe vjenë marxistë, leninistë nuk do prishin, po kam frikë se nuk do në mbi bari, se fermerë nuk do merë asë me të, sepse po i lenë serat e tyre. Sot, serat janë bosh, fermerët janë protest, ju jo vetëm socialistët e specialistët, po sot të reguat mjeshtrit lartë sportive, i morët, i amortizuat, u dhatë kafe dhe tha që do ha me lukë këri, për dalë sa të kalujem bugjetin sot, sa shu shi mua betë. Jo, nuk mundet kaluj kjo bugjet, nuk mundet kjo loj sielje me fermerët lushnjarë. Ta dini se vitin tjetër do ha një produkte të Balkanit shqyrë, të hapur qërë është e, të produkteve, si shpovhani sot djathin, gjalpin e tjerë nga qumshtet serbe, sepse blektoria shqiptare e ka mendjen të akademia, sa t'i stërvisin pak, se nuk dim se si rritet lopa, as dhia, por t'i stërvisin pak ca dit pastaj, nërko t'a marim qumshin nga Serbia, edhe pak qumësh pluhur. Ne vazhdojmë t'i gjenjem fermerët, themi që kjoj budget është jashtëzakonshëm, por fermerët në lushnje asë njeri për tyre nuk vazhdojmë të marri asilojnë në bursimi, sepse dhe me skemat e azhëbërës i pari themi jo, shiko, kjo sera jote është 2.80, 2.3.15, se ndryshe nuk e përfiton. Po pse mos e përfitoj? Po këto plasmaset, po ishte aksizën në plasmasja, ka ngërkuar ka qëko. Të mirë që su jep një lek dhe një bursim, po të pak të në të. Po, ju vazhdoni premtoni, premtoni se do t'i qoni, bëni gati kalamat e peshku se do t'i qoni Senegal, thot, kriministri. Ku doni, në Senegal, por t'i bëni mjeshtat rritjes peshku dhe t'midhjes. Ndërkoj që në kanalet e lushnjes të divjakës, i gjithë peshku lë qelbur ka dalë në si përfaqe, sepse kanë ngritë zërin, forës është disa media lokale, por dhe ne, si deputet zonës që atje të gjithë për i derdhin në kanal, në beturinat, në dotjet të fabrikave të vajt dhe çdo gjë po qelbe. Tani, ka në një syë vesh të meret me këtë punë? Fermerët nuk do hanë me lukë floriri, po ngele me lukë në brez shkretët, sepse realisht ju nuk e keni këthyre dhe asë pretendoni të këtheni kokën nga të. Qëfar ju pengoj juve që në gjithë të periudhë që kemi ngritë shqetsime për fermerët, ato 6 pika që të rëkojnë, ti të gjonit. Të menit ato specialistët tuajt për katës dhe ti të gjonit. Vetëm për të marë rogë, unë mendoj që jo. Pse sot që erdhe për para parlamentit, pavarësisht në numër më të pak se sa në lushi, për mundësit e tyre financiare, ju duhet ti të gjonit. Duhet i gjonit e tjepni mendimet e tue dhe t'implementojnë në këte budget. Cila ishte zgjidhja? Ja u kanë dhe kolektuaj të majtë të zgjidhja. Një pjesë këture zgjidhja. Po minimalisht duhet i gjonit. Sepse 90% e trekut është informal. Qfar kërkojnë ata? Të kontroloni sepse e fadhe një qytetarë ati. Po jo si e i dhe shumë të tjerë. Qovë se mandarinat janë 1.100 lek të në trekut e Tiranës me që i blinit vetë dhe dinit. Në lush një shesim e 300 leka ta nën kosto. Pra, ata e shesim prodhim në tyre nën kosto në mënyrë informale. Se në qovë se nuk i subvenciononi për kile, pa tjetër që ata së dovërkojnë fatur. Se ashtu intereson pikën. Në qovë se ju do kemë kontroloni tregun, të pakten të vej hakat e i zoti. Të dalin të pakten me fitime minimale. Spo dalin asë barazim. Po ikin një shtetit, që të marin lek për të shlujën kredin. Ju merën i me akademin, po deshe ditën e tender për zile, për cjepte dhe për dashët, se tjetër gjithë po bëni. Faleminderit.